Këto punime janë punuar nga nxënës të shkollës së mesme teknike Nexhmedin Igja në Gjakov. Me tematika nga më të ndryshmet, ata kanë menduar që përmes një ekspozite të mbushur me plot vepra arti të shënojnë festën e shkollës. Pa hezitim, ata treguan për punimet e tyre për të cilat thonë se kanë pasur mbështetjen e vazhdueshme të profesorëve. Si nxënës e ndërtimit të arkitekturës, ne kemi pasur detyrën projektuese me bo një shtëpi, një ndërtesë banesore, ku përveç se kemi bërë planin e kemi bërë edhe paraqitje në maketë të ndërtesës, ne me këtë e kemi përgatit për festën e shkollës, për ta shfaqur në ekspozitë, po ashtu edhe me shfaqje këtë mundësi që shkolla teknike i ofron për nxënësit e cilat dojnë të vazhdojnë këto drejtime. Na si shkolle, si profili informatikës, i kemi realizuar 5 projekte, të cilat janë të punuara me Arduino Uno. Këto projekte janë, si për shembull, ky është detektor i zjarrit, një kemi për smart home, një kemi semaforin edhe fotoqeli dhe një matësi temperaturës edhe i lakshisë ajrit. Këto janë realizuar përmes ndihmës edhe leksioneve edhe të arsimtarit ton të praktikës, i cili na ka ndihmuar në çdo hap gjatë realizimit dhe i kemi finalizuar në ditën për t'i prezantuar në ekspozitën e ditës së shkollës. I lumtur me të arriturat të nxënësve dhe profesorëve, u shpreh drejtori i shkollës Neshet Këpuska, i cili dhe u pensionua nga detyra që ka ushtruar deri më sot. Urimi për gjithë nxënësit është që të kenë sukses në vitin e ri shkollor, nga se janë kena presin sfidat të më dha, nga se numri semi maturantëve është gjithni në zvoglim. A jeni kënaqur me punën, se i pamë edhe disa punime këtu të ekspozuar, a jeni kënaqur me nxënësit? Jo që jemi të kënaqur, po i kanë te kalu mundësit e veta, edhe na kanë befasu me punimet që i kanë bo, jo vetëm në sferën e artit, po edhe në sferën e inovacionit. Nxënësit tonë janë të shkëlqyshëm, veç duhet një dhanë mundësi. Për të parë nga afër këtë ekspozit, ishte edhe drejtori arsimit në Gjakov që vlerësoi lartë punën e nxënësve. Drejtoria e arsimit mbon bashkë me kolektin mi kemi marrë sot për ta parë këtë ekspozit. Sot është dhe festa e shkollës në Nexhmedin Igja, po një kusisht edhe një festë e drejtori i shkollës në Neshet Këpuska del në pension, andaj erdhëm për të shprej urimet më të mira, një pleqëri të mirë dhe suksese më të tjeshme. Në fund, u ndal mirënjohje për të gjithë nxënësit që kanë treguar sukses gjatë procesit mësimor në vitin akademik 2020-2021.